أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم Hamdi takon Allahu Gjeleshanuhu, salavatet tona qofshin bi vullën e pengamberis, të dërguarit fundit Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem dhe mbi familjen e ti të ndarshme. Amin. Gjemati ndërun, në inshallahu ta'ala, do të tregojmë pjesën e mbetur nga ngjarja e pejgamberit të Zotit Jusuf a.s. dhe të shohëm se si Allahu Gjeleshanuhu i ndron pozitat e njerëzve, si Allahu Gjeleshanuhu kur dëshiron dikë prej poshtë e ngritën në pozitat larta, e dikë tjetër prej lartë shkon në pozitat më të ulta. Pa marë për asysh se çfarë ngritjesh kemi në jetën tonë, asniherë pozita nuk duhet bëhet sebeb, nuk duhet bëhet shkak që njeriu t'i rritet mendja, sidomos besimtarit musliman. Ne e shohëm se Allahu Gjeleshanuhu e nderoi Jusufin a.s. që ishte në burg e nuk ndodhi vetëm se një e papritur dhe prej pozitës së burgut doli të bëhet ministër i financave të Egjiptit. Dhe kjo si ndërim nga ana Allahu Gjeleshanhu për shkak të sabrit dhe durimit që e tregoi përgjatë këtyre viteve, ku ai u sprovu me sprovat ndryshme dhe Allahu Gjeleshanhu në fund e bëri që ai të jetë udhëheci i Egjiptit. Dhe çfarë kuptojmë nga kjo pjesë? Në moment kur mbreti i propozoi Jusufit a.s. pozitën, ai e kërkoi që të bëhet ministër i financave. Nga shkaku se ishte i aftë për çat punë. Dhe njeriu e shohëm nga ky rast se i lejohet ta kërkojë të drejtën e vet nëse është i aftë për një punë. Nëse një njeri është i zoti për një punë, është i aftë për një punë, ka të drejtë që ta kërkojë atë vend pune. Nëse njeri është i mendimit se ky person ka mundësi të kontribuojë dhe të ndihmojë një punë të caktume, atëherë i lejohet që ki ta kërkojë atë vend pune. Por nuk i lejohet të kërkojë njeriu një punë të cilën ai nuk është i aftë për të. Nuk i lejohet njeriu ta lype, ta marrë mbi veti një punë për cilën nuk ka zotësi, për cilën nuk ka aftësi. Se tha pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam se prej shenjave të kiametit është kur do vinë në pozita njerëzit të cilët nuk janë meritorë aty në pozitave. Do vinë njerëzit pa merita dhe do të udhëheqin njerëzit që s'kan dije. Sot, këtë realitet që pejgamberi a.s. e përshkrujti para 1400 vjetëve, e shohëm të realizohën ditët e sotit. Ku, më përgjithsi në për shumë vende pune, hyn njerëzit pa kur një farë merite. Arsyeja që ata i fitojnë ato vende pune, janë dy. Ose, korrupsioni, që e blenë me pare një vend, ose dyta në bas të njofësis dhe shoqëris. Dhe këto janë dy faktor që sot njerëzit i bina për punë të ndryshme. Dhe sherrin e kësaj jemi të e patë gjithë. Gjithë njerëzit jemi dëshmitar të sherrit që dikush i vetëm për ta fitu një rokë, dikush vetëm për ta marrë një kafshat buke, është në gjendje ta shkatrojë një shtetë. Dhe sot shtetet e tona po shkatrohen. Për çfarë arsye? Se në udhëheci kanë ardhur njerëzit të korruptum
të cilët as pak nuk e meritojnë të jenë ato vende dhe pozita, por duke shku njerëzit pa merit në vende që su takojnë, normal se pastaj nuk ka mundësi të aboje punën e cila kërkohet prej ti. E Jusufi a.s. kërkoj që aj ta merë një pozit për cilën ishte i aft dhe ishte i zoti për ta kry. Dhe mbreti ja dha atë pozit. Dhe pastaj u dëshmu se me të vërtet kishtë qenë i aft që ta menagjon krizën në cilën u zhyt jo vetëm shteti e Egjiptit, por në përgjithsi gjithë lindja e mesme apo tokët e Afrikës, po ndoshta edhe një pjesë të Arabisë. Sepse, si që do të shohëm më pas, edhe familja e ti prej Palestine erdhën të kërkojnë ndihmë në Egjipt. Nga kjo kuptojmë se gjithë rajoni ishte përfshin nga thatësira dhe nga kriza ekonomike. Po ashtu, në moment kur Jusufi a.s. erdhi në pozitën e ministrit, nuk u hakmor ndaj askujt. Ndaj askujt nuk tha unë tash ata njerës të cilën kam bo zullum do t'ju hakmirëm. Apo në moment kur ajtë të vijen pozit, tash të filloje të haroje ahiretit, ajtë filloje të haroje fejnë. Sot fatkeqësi shumë njerëzi sprovohen me të mira, sprovohen me bollok. E pastaj çfarë ndodh me ata njerëzi? Me ata njerëzi fillojnë të largohen edhe prej fesë, fillojnë të largohen prej ibadetit. Nuk dilet prej feje më njëherë, por nga dal shejtani e qënë njeriu të tërhiqet prej feje. Njëherë thotë më si falë 5 namazën në gjami, e pas ato të më si falë namazin, leje një namaz, leje sabahin, leje drejken, leje ketë, dhe duke laun ka një namaz i len keta, dhe në fund të laun edhe gjumon, e do bodë në deregjët të laun e më edhe bajramin, edhe nuk shkon kur të falët. Dhe nga dal në këtë mënyrë, aj vetëm se drejtohet për rrugën e daljes prej feje. Kështu që duhet jemi të kujdesshëm se bollokun Allahu Xheleshanuhu kur u adërgon një populli mund të jetë edhe sprov. Një prej sahabëve, shokëve të pejgamberit alayhis salam, tha kur kishim tha fukarallok, u sprovum tha me varfëni, po bom sabër, bom durim. Ndërsa pastaj thot erdhën kohët e bollokit, erdhën kohë kur kishim shumë dhe na u dha thot pasuni, e atëherë thot së mbom sabër. Pra, njeriu më lehtë do njëherë e ka të boje sabër fukarallokin se sa pasunin. Më shumë njeriu do njëherë sprovohet me pasuni se sa që është sprov fukarallokin. Jo rastisht ta pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në një hadith tha nuk kam frikë tha për ju se do të sprovofni tha me fukarallok. Se vetë pejgamberi alayhis salam në ato kohra jetojte në varfëni. E kemi përmendur edhe më herët ka ndodhur me ditë që në shtëpinë e pejgamberit alayhis salam su ka kallë zarm për të pjek buk apo për të bërë ndonjë ushqim. Me ditë. Dhe kështu nuk ishte vetë pejgamberi alayhis salam, po shumica e njerëzve jetoheshin në varfëni. Dhe tha pejgamberi alayhis salam, nuk e kam tha frikë për ju varfënin. Po e kam frikë tha se do t'ju qelën tha derë të bollokit. Do t'ju qelën tha derë të pasunis. Dhe thot do vu qelët dunja lëki juve. Dhe do fillojni të bojni gara kush do boje ma shumë pasunin këtë dunja. Do fillojni të bojni gara me njëni qetrin kush do mare ma shumë prej kësaj dunjaje. Dhe në këtë mënyrë do t'hutofni aqë shumë dhe do ta shkatrojni vetën si që shkatruan popujt para juve. Dhe të popujt e më hershëm nuk janë shkatru prej fukarallëkit sa janë shkatru prej bollëkit. Ma shumë njërës janë shkatru prej bollëkut se sa prej fukarallëkit. Dhe njërzit të mashtru në bas dynjas duke vrapu çdo ditë bëjnë sa ma shumë. Dhe kjo i bën dhe njëherë të harën ahiretin. Dhe pejgamberi a.s. këtë hadith na përshkrujti se kjo është rruga e shkatrimit të njeriut. Rrugë në cilën njeriu për të arritur dunjallëkun e shkatron ahiretin.
Dhe Jusufi alayhiselam u tregu se dunjaja nuk ka mundësi ta mashtrojë. Dhe duke ardhur pastaj ato 7 vjetët e bollukut, Jusufi alayhiselam e urdhnoi popullin që të mbjellin më shumë. Dhe përfunduan 7 vjetë e bollukut, se mbas çdo të mire vinë e keqe. Po edhe mbas të keqeve vinë e mira. Dhe tash përfunduan 7 vjetët e mira, 7 vjetët e bollukut. Dhe erdhën 7 vjetët e varfnisë. Erdhën 7 vjetët e krizës. Erdhën 7 vjetët e thatësisë madhe. E Jusufi alayhiselam e kishte përgatitur popullin për ato 7 vjet. Dhe filluan tjerët, të cilët s'kishin pas një menaxher si Jusufi alayhiselam, dhe filluan të vinë prej vendeve tjera, prej shteteve tjera, filluan të vinë të kërkojnë ndihmë në Egjipt tek Jusufi alayhiselam. Dhe tash Jusufi alayhiselam lese ndihmoj popullin e vet në Egjipt, po filloi të ndihmoj edhe popujve tjerë. Dhe kjo është kur njeriu udhëheqës i një pozite është vigilent, është i menqët, dhe ai din si ta nxjerrë prej krize miletin e vet, dhe ai mundohet leje vetëm popullin e vet, po edhe tjerëve të ndihmojë. A çfarë kemi ne si udhëheqës? Ne kemi udhëheqës të cilët popullin e shtin sa më shumë krizë. Jo ta ndihmojnë ta nxjerrin prej krize, po e zhytin hala ma fellën krizë. Një krizë në kohën e Koranës i kapi paniku, njerëzit nuk dishin ka shkojnë. Filluan bëhet panik, nuk e ditë kush sa merr. Filluan kote kote njerëzit marrin miell. Blej miell ka 10 thas, 20 thas. Duke harruar se te shtëpia nuk ka gruaje që ti t'i gatuje. Vetëm blej çati, hajde mbush e pastaj merr dhe fuk. Pastaj filluan ta fugin se filloi të prishet mielli. E pse vin kjo? Kjo vin nga boshlloku në tru. Kur populli është bosh në tru dhe e mendon në gjendje krize vetëm vetin e vet. Vetëm vet mendon të rroje. Qetri në vdese kojshia, në vdese ka të ndarë, ketë në vdesi, vetëm unë e të rroje. Unë e ti marë 20 thas mil, qerët më skien as buk të hanë. Që kjo është mentaliteti jonë. U pa kjo në rastin e koronës. U pa për gjatë 2 viteve se çfarë krize fillum të bëjmë, ne të shkaktojnë krizën. Kriza ishte 1%, ne e bëjmë 99%. Me çka? Me boshllok truni. Duke vrapu, duke blej sendeve që s'na duhen. Edhe duke shkaktu kriza që pastaj është rrugë e padalme. Ama kur dhe kese menaxher të mirë, kur dhe kese ministër të mirë, kur dhe kese udhëhec të mirë, ai nuk të leti blejsh 20 thas mil këtë e këtë. Sa ke blej, që ka që? Një e kje po, jo 20. Pse se dhe tjetri do në ta blej e një? Jo ti ti blejsh 3 thas e kur shkoj ai tjetri në market mëske se që ka të blej e. Nuk o kjo. Ministri i mirë duhet ta menagjojen populace sa du jape. E Jusufi a.s. në kohën e krizës, si cilit që vind e të mare, ja kishtë caktu nga një thes me drith. Një thes, që kjo është hisja jote? Ama unë du ma shumë, po edhe qetri do të roje. Edhe qetri do në të haje, nuk do vetëm ti të hash. Andaj vetëm nga një për si cili, që të mundët dilet prej krizën. E në këtë krizës, da hash ma pak, dhe ndalish luksin, edhe dhe mundën krejt ta përbalojnë. Ama jo vetëm unë dërroj qerët në vdesi. E atër në fundë edhe ti dë vdesh se s'kje me katërësh. Dhe Jusufi a.s. filloj të ndihmoje edhe popuj tjerë. Njerëzi për gjitha anve kishin artë kërkojnë ndim në Egjipt. Sepse ato i kish kap skamja, dërsa ish bo i famshëm Egjipti se i ndihmon tjerët. Dhe ta shpara me ndonja se ku shkujt lipe ndim në Egjipt. Shkuun vlaznit e Jusufit a.s. Shkuun që ato vlaznit të cilët e kishin hedh Jusufin a.s. bunarë. Që ato që e këshin bo plan të ambytin, që aty në tashu e të rendit shkojnë të kërkojnë ndim, ama tash ato nuk e din se kush është udhëheqësi. Dhe kër e këshin hedhë Jusufin a.s. në atë bunarin, kish pas 12 vjetë, ama tash Jusufi a.s. i kish bo mbi 14 vjetë. Dhe këto vlaznit kër shkojnë në atë palatin,
e ministrit nuk e diktuan Jusufin alejhiselam. Po ai diktoi se çdo her ai riu më shumë ndryshon. Nëse e ke pa një fëmijë, mbas 10 vjetëve atë fëmijën është problem ta njohësh. Ama plaku ose ai që ka hyrë moshën mbi 50 vjet nuk ndryshon shumë. Edhe ndryshimi i tij është shumë periudhë më gjatë. Edhe nëse se ke pa 10 vjet kur ta shohësh prapë dikton. Dhe xhamat ky i diktoi vllaznit e vet. Ato nuk e dishin se kjo është e Jusufi. Vllaun të cilin ato e kishin hedhë me durt e veta në bunar. Për ta mbyt normal. Po Allahu i ndryshon gjendje. Dikush do të mbyte, ama Allahu të bën tjetërsën. Dhe i priti mirë. Po tha edhe një vlla më të vogël e kini, tha, ku është ai? Tha se kemi marrë. Jusufi a.s. se baba i Jusufit a.s. Jakubi a.s. i kish pas këto djemt me gra tjera. Ndërsa Jusufin a.s. dhe Benjaminin i kish pas me një grua. Dhe thot, Jusufi a.s. Benjaminin e kish pas vla edhe prej nane edhe prej babe. Ndërsa këto vlazni tjerë të dhejt të tjerët i kish pas vla vetëm ka baba. E prandaj këto çdo herë i kishin bo zullum Jusufit a.s. dhe Benjaminit. Dhe tash erdhën të kërkojnë ndihmë. E kuptoi Jusufi a.s. se këto qëllimisht nuk e kanë marrë. Këto kur kërkuan ndihmë thanë ne jemi 10, po e kemi edhe një, thanë 11, e të na japsha edhe një parat. Po Jusufi a.s. nuk ju dha. Pse? Se dite se këto do ta marrin parat, ama nuk do t'ja çojnë atij. Edhe tha jo. Ju tha dë shkojni edhe dë ktheni prap. Dë vini do të amirni edhe atë Benjaminin, atë vlajnë të ujtë vogël, edhe do të vini me gjithat këtune. Edhe u këthyjnë ato. U këthyjnë e morën atë ndihmën që e morën, edhe u këthyjnë. Dhe shkojni thanë babës vetë, Jakubit a.s. Thanë, o babë, ne tha du, tha shkojmë, tha prap, tha në Egjipt. Këto ishin Palestinë, pre Palestine në Egjipt ka me 1000 kilometra. Dhe i than, duhet tha shkojmë tha prap, po tha i udhëhecja i ministri thot nuk na ep, pa arthot edhe Benjamini. Tha jo tha, ke tha nuk ja jap. Që kështu tha e lipët tha edhe Jusufin. Edhe Jusufin tha ma lipët gjere dhe mirna dhe ruin dhe luje, edhe në fund ja hupët tha tragin. E nuk va ap tha ketë. Tha, jo, tha, tashta nuk është situata si atëherë. Tashta do të na japsh dhe ne tha do të bëjmë bejë se do të akthejmë prapë. Tha, bëjni bejë në Allahun se nuk i bëjni kur një domë. Tha, nuk i bëjmë dhe bëjmë bejë. Dha atëherë, u a dha Jakubi a.s. Benjaminin që të shkoje me ta në Egjipt. Dhe kur shkojnë, Jusufi a.s. i kishte shti krejtë si cilin e otë vetë. Dhe shkoj të dhomë e Benjaminit dhe i tregoj se këtë e kish vla dhe kis kish qeni përzim me ata kur e kishin hedhë në bunar, se ki kish qeni maj vogël se Jusufi a.s. Dhe i tha, unë tha jom vla jo, tha Jusufi. Dhe u përqafun, bon muhabet, po tha musu trego këtë në vlasnive tjerë se unë tha jom Jusufi. Dhe atëherë, Jusufi a.s. që ta mbaje Benjaminin aty, që të mundet i ktheje dhe familjen e vetë këtu, nuk ju tregoj vllazëve tjerë, por u aboni një, të themi një trik. Çfarë u boni Jusufi a.s.? Kur u ambushi ato thasët, te thasi, te thesi Benjaminit e kishti një bokal të altanit. Dhe duke i ngarku ato thasët në deve, erth një prej njerëzve të mbretit, tha dikush tha e ka vjetë tha bokalin e mbretit prej altani. Tha taj tha që të zihët, normal se duhet dënohët. Dhe Jusufi a.s. i pyti tha, te ju tha, si është tha dënimi nëse gjehët, se ndi vjetët të kaj. Tha dënimi është vetaj person botë ropë të ata. E po mirë, i kërkun thasët, kure gjetën të thesi Benjaminit. Po atë e kishti Jusufi a.s. Ai, jo që ti boje, vetëm sa ta mbaje të vetjeve, ta mbaje në palat aty me vetë, që mos i bëjnë dhe një domë për udhë. Dhe, tha e pëtash, tha Benjamini dërije këtu të ne. E ju, tha, dëshkojni. Njani prej vlazive, tha, ne, tha, sëmë këthem, tha, paket. Se nëse shkojmë paket, baba jonë, tha, të shplak,
çka të boje kur ti kallëzojmë se edhe gjalin tjetër ta kemi hub? Tha, njani u ndal, kurse nan tjerët shkun. U kthyn dhe shkun te Jakubi alayhiselam. Dhe i than babës vet, o bab, na e ka ndal, thot dhe i ka vjedh, tha gjatë, ato me ndojshin se ka vjedh. Dhe bile i than edhe Jusufit alayhiselam që nuk e njifshin se e ka i vla, than ki tha ka vjedh, edhe vlajnë e ka pas hajdut për Jusufin alayhiselam. A nuk e dishin se ajo është Jusufi. Dhe kur u kthyn, tash u desh të kthejn për radhën e tret. Në thot për radhën e tret, u desh të kthejn për sëri. Por, çka është interesante kur shkojnë në dytën herë? Jakubi alayhiselam tha kur dëshkojni, tha dëhyni në për derat veçanta, se Egjipti kishtë disa himje. Tha mës hini, tha krejt për një dere, dhe djetarët, mufesirët e kanë komentu këtë pjesë, kanë thonë shkaku i mësyshit. Se mësyshi gjemat është hak, mësyshi ka mundësi të dëmtoje njeri. Dhe zakonisht njerëzit tonë mendojnë se mësyshi e ze vetëm fëmijë. Dhe kur i thot dikujt se mund të kesë mësyshët, po nuk u mobe ki i heshëm të zonë mësyshi, mendojnë se vetëm njerën e heshëm e ze mësyshi. Gjemat nuk është mësyshi vetëm prej bukurisë. Mësyshi e zen dikantin edhe prej lakmisë. Dikush ka shumë lakmi, dikush ka gjelozi, dikush ka urrejtje. E dikush merë mësysh prej urrejtjes. Ai nuk donë, për qatë merë mësysh, jose i heshëm, jose i bukur. Ai prej gjelozis që e ka ndajteje, prej urrejtjes që e ka ndajteje, ka mundësi të marë mësysh. Qfar o mësysh? Mësysh është energi negative. Aqë shumë ka negativitet të ai njeri, që përmes shikimit ai ka mundësi të dëmtoje. E dëmton njerin, e dëmton kafshën, varët se qfar synimi ka në kryen e vetë. Andaj, që ta mbrojmë vetën nga mësyshi, pejgamberi a.s. tha ai person që e shet diçka të mirë në familjen e vetë, fëmin, a zakonisht çdo herë i bin fëmijët e veçlit e hoxha për t'i frymë. Çfarë ndodhën? Shkaku se zakonisht fëmin e parë, unë çdo herë u thom njerëzve, fëmija i parë është viktimë. Sidomos kur është fëmija i parë, edhe ka djali, edhe ka vajza. Edhe kur ta shofsh ai zaif zbohet, hiç shëndet s'ka. Pse? Te marë mësysh. A o si folen, a o si luen, a o si lëviz, a e pa e si e boni ket, a e pa si e boni atë, dhe i fëmija non stop është nën energjin e shikimit negativ. Dhe pastaj a i fëmi dëmtohet dhe nuk është rahat. Dë një fëmi prej mësyshit vetëm qanë. Dë njanit i shkaktohet pa gjumësi. Dë njanit i ndodhë të kese dhe smundje. Ju paraqitën koka në për trupu, paraqitën loj qanë. Prandaj prej mësyshit për ta rujt fëmin tëndë, çdo herë kur të të pëlqeje, kur të duket interesant si folën, kur të duket si luan, thuj mashallah. Nëse thot mashallah, thot pejgamberi alayhiselam, nuk i bën dëm thot mësyshi. Prandaj kur të luajni me fëmijët ose kur ta shihni dikandin se është mirë, kur ta shohësh dikand se i ka hec punën, kur ta shohësh dikandin se i ka bosh shtëpinë mirë, thuj mashallah. Nëse thot ket Allahu e ruan atë edhe çdo kandin prej synit të keq. Po ne për të mbrojt, se dikush i harron të thotë, mashallah, se ze ka zanat, pejgamberi alayhiselam na mëson që ne të bëjmë dua, të bëjmë dhikr, dhikri mëngjesit dhe imramjes. Çdo herë kur çosh sabah, këndoj diçka prej Kuranit, surën Felek, surën Nas, mas paku këto, çdo herë këndoj ajetin Kursi, elhamdulillahin, edhe para xhumit, çdo herë që brenda gjithë ditës ti je i mbrojtur prej sherrit, e Allahu inshallah taala na bëj të mundshme çdo herë të jemi të mbrojtur prej synit të keq, qoftë prej xhimve apo prej njerëzve. Subhanakallahumma bihamdik, eshhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.